Tërmeti 26 nëntorit ka shkaktuar dëme në monumentet e kulturës, në masën 5.75 milion euro. Këtë e bëri të ditur Ministra e Kulturës, Elva Margariti, para deputetve, ku theksoj se 23 objekte ka në risk të lartë për të dëmtuar. Në rezultoj 23 me risk të lartë, pa përdorshme, pra grada e tretë e rezikshmërisë e quajmë ne, 30 pjesërisht të papërdorshme dhe 48 pa rrezik. Në total kemi përllogaritur dhe vlerën monetare të humbjes në dëm dhe të vlerës monetare për imëkëmbje në trashëgimi kulturore që është 707 milion lek ose 5.75 milion euro. Ndërkohë, kryetaria e Komisionit të Medias, Fationa Dimitri, ka pyetur ministren edhe për masat e marra për objektet kulturore të dëmtuara gjatë viteve. A ka marrë Ministria e Kulturës masa për rikuperimin e këtij dëmi që është bërë ndër vite? Masat për reduktimin e rrisjeve nga fatkeqësi dhe një program të mirëfillt për ngritjen, forcimin e kapaciteteve profesionale është ajo të cilët tashmë në këtë vit të jetë në fokus të ministrisë për të përballur, po themi, në një tjetër formulë dhe në një tjetër këndvështrim të gjitha prishjet e mëpasme që mund të ketë edhe në raste të ndryshme fatkeqësisht. Sipas Ministrisë së Kulturës, objektet më të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit ndodhen në Tiranë dhe Durrës.